E pas që çfarë do të ketë sonte në kuadër të emisionit Një Kafe Më Lavën, unë tani këto momente para se të kaloj me mësapirët në studio, unë jam në sheshin e Prishtinës, ku në fakt panajiri i kafes. Ka gjo maknaci të madhe, sepse pa vinin e kom pjesë, timen pjesë të emisionit Një Kafe Më Lavën, kur edhe sonte jemi pikrisht në ditën përmbyllëse të panajirit, ku edhe për përmbyllët, e di që ka pas një onë shumë madhe, ka pas një sukses, pas pak do ta kemë unë dashnori këtu, ku do të flasim dhe me të rënë shumë qka me të rëndë panajirit dhe të tri ditëve, po e shenë i këto momente që e në pjesën tjetër dhe me të rënë të kafes, edhe këtu dhe me të rënë pikresh në sheshën e Prishtinës, guzoni është në kafe, guzon qka po folet në kafe. Qka është po flitet zë? Atë karo, na i herës ki pas rast me punu në kafe të Prishtinë, jo, midi sheshën. Ja, midi sheshën hera po, lobi, ka, mirë ka interesant. A i kishë ndru emisionin me punu me në kafe të pavinit këto në sheshën? Pavinit, po më e pse jo, me gjithë qeve këshumë qelni, pa me nejë njëtë që ka flitet në kove. O pol shumë qka pa më dojnë? Gjithë qka, mërëna 3 dite, ju një hit njërës, ju një dollë, ju një knoqë. Që labi se na jena të shpetë, pa vitit. Falim derit shumë, falim derit. Që dhe një? Po, shëqenim. Faleminderit, po vjen mirë që jemi sonte aq më tepër bashkë, është përmbyllja e panajirit 3 ditë, unë thashë që kanë qenë 3 ditë shumë ngarkuame, shumë bukura, por mbi gjitha efektive, për shkak se ka pas shumë njerëz, ka pas besa edhe të interesum për me qenë pavini pjesë jo vetëm e lokaleve, po edhe familjeve shtëpive të tyre. Shumë faleminderit. Jo, është kanë një second plate, një aktivitet shumë i mirë. Një prezantim shumë i mirë dhe joni, po të njëjtën kohë një pritje shumë e mirë e qytetarëve, e kanë shiju kafën, gjithë s'ka u kanë hapën, shumë e bukur, gjithë që të darë që e ka kërgo është da i knaqën, edhe ka lypë adresën tonë ku mu qasë gjithë gjithë e kemë bo perfekte. Unë e di që pavini e ka një aromë dhe ka një shije të jarë zakonshme, jo që për e bëjt qepin, po të një kafe më labin se cili prej musaferve dhe me tonë kështu e cilësan. Po më interesan pak, a do të zgjërohet pavini në Prishtinë? Pa tjere, Suarek o do të sep, po Prishtina, a do të ketë pavini ma shumë? Gjësë qysh po, fokusi jonë është Prishtinë, se për momentin jem prezent Gjilan, Suarek jem ma shumë zgjërur, dhe qytete tjera përgjësi jena, po tash jem fokusur në Prishtinës. Prishtina ka më hapë, gjësë qysh me pika, lufta jonë është me mbrojt kualitetin, me mbrojt shërbimin, edhe më koni knasën klienti. Unë e di që vitin tjetër, këj panajer, edhe kjo tem kërsh dhe të ketë një honë pak më ndryshe. Pa tjetër, kem shumë sërbrejta. Ideat. Kem shumë sërbrejta. I kom dëgju ideat edhe kati 2, kati 3. Pa tjetër, jem të u përgatit shumë. Pra, dhe të grandin të u përgatit, ha? Pa tjetër, dhe të blogoj. Pa marë parasysh, jem të mënu më konë dishka jashta sistemi tyre të kafeve që shka e egzistu dhe i tash, jem të kryu një model 3. Jem të dash me bu me kafe shopa, si kjo këtu, si përshinë, si kjo ambient, jem të kryu, vetëm jem në vazhdimin e punës me kësi ambient e këti loj, edhe më ka sa ma ofër qytetarit për me shiju kafen të. Unë sa e mbash me ty një falenderim edhe kompanis të afaj. Përgjësi, Hamitit, falenderit shumë për bashkëpunimin, për gjithë shka që kemi pas, që vazhdojmë edhe me pas. E bukur është pavinin Prishtinë, pavinin kudën e për Kosovë, edhe pse jo, unë e kom shiju pavinin edhe në bregdetin shqiptar, po edhe në bregdetin e Malit Zi, dhe më tonë në Ulqen. Është nërë, paq patë edhe gjithat mirat, edhe miru të akofë që mirat. Faleminderit, respekt për vizitën, shumë faleminderit. Është edhe një staf i mrekullueshëm i pavinit që të zërit funksionojnë edhe punojnë çdo pikë të Kosovës. Kjo që qëndroni bashkë me Një Kafe Më Lavën, më njëre pas kësaj unë i këthena bashkë me mësapirët në studion të cilet është sot dita ndërkomtare e gjyshrive. Nitëtori edhe pikërisht unë për nitëtor i uroj gjithë gjyshrit kudo që janë. E, mos të haroj përshka këse si që që kam pavinin, unë Pall Maklini kam në studio, por edhe lulisht në lobi, farimirë për lullat e mrekullueshme që i ke. Okej? Okay? Qëndrojmë bashkë me Një Kafe Më Lavën.